Dje kryeministri Rama ka pasur një intervistë me kolegen tonë në Bruxelles, me Risa Zykajn, është një nga intervistat më jo komode që ai ka zhvilluar gjatë kësaj periudhe. Megjithatë, le të ndjekim një pjesë të shkurtër saj dhe pastaj do të kemi Risa Zykajn. Zoti Kryeministër, Maqedonia e Veriut sot prezantoi një lajm të mirë për reformat e integrimit në vend. Ju keni prezantuar një lajm të mirë për reformat në Shqipëri? Unë nuk prezantoj lajme, unë prezantoj punët, pastaj lajmet i bëni ju dhe sipas këmbështrimit tuaj ato mund të jenë të mira, mund të jenë të këqija. Por cilat janë rezultatet e reformave deri tani? Prisni një vlerësim pozitiv të Komisionit Evropian? Vlerësimi i Komisionit Evropian ka qenë pozitiv, do të jetë pozitiv, se s'ka si tjetë ndryshe, përderisa Shqipëria i ka bërë dhe po i bën detyrat, dhe madje unë pres që dhe nisma jonë më e fundit të gjej vendin e vetë merituar në vlerësimin e Komisionit Evropian për Shqipërinë. Por e përsëris që bëjmë çfarë bëjmë ne bëjmë për veten tonë, nuk e bëjmë se na kërkojnë miqtë tanë evropian, dhe pastaj vendimarrja e miqve tanë evropian nuk është e lidhur thjesht me atë që bëjmë ne, po është mbi të gjitha dhe thuajse plotësisht sfundmi e lidhur me atë që ata duhet zgjidhin mes tyre për sa i përket të ardhmës së Bashkimit Evropian, të ardhmës së shoqërimit e të tjera, gjëra që dihen dhe që sado interesante të jetë për të krijuar audiencë apo për të krijuar kuriozitete natyrës mediatike që këto gjërat ngatrohen, ato mbeten ashtu siç janë, të qarta si kristali. Ato mbeten ashtu siç janë, të qarta si kristali. Mirëmëngjes Risa Zykaj, mirë se erdhe sërish në ABC-n e mëngjesit. Atëherë, në radhë parë, në Shqipëri presin me merak të madh se çfarë do ndodhë për sa i përket ndihmave. Pastaj edhe për procesin për metodologjinë e re, apo jo? Enkel, djeni ndodhur përpara një situate pothuajse paradoksale, imagjinoni që Maqedonia e Veriut, vendi për të cilin nuk ka asnjë lloj dyshimi nga asnjë shtet antar që i ka përmbushur reformat dhe që i ka përmbushur kriteret për hapjen e negociatave të antarësimit, vjen dhe thotë që është një ditë e madhe për vendin. Ne kemi aprovuar pjesën e fundit të legjislacionit që kishte të bënte me prokurorinë e përgjithshme dhe tashmë jemi shumë të gëzuar që nuk ka asnjë lloj dyshimi për asnjë shtet antar dhe vendi për të cilin shumica e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, Shqipëria, ka dyshime që nuk ka përmbushur kriteret për hapjen e negociatave të antarësimit, Shqipëria, kryeministri shqiptar nuk prezanton, nuk dha asnjë lloj lajmi lidhur me reformat e integrimit në vend. Dhe ne dimë shumë që ka dy kushte kryesore për hapjen e negociatave, që ka të bëjë së pari me aprovimin e reformës zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-ut, dhe e dyta ka të bëjë me një gjykatë kushtetuese dhe gjykatë të lartë që janë funksionale. Pra nuk tha asnjë gjë për këto. Sigurisht që për kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama e rëndësishme është që ai të marrë dhe jo të japë, është situata paradoksale. Maqedonia e Veriut ofronte diçka në shkëmbim të hapjes së negociatave të antarësimit, ndërkohë që Shqipëria nuk ofron, po vjen duke thënë që ne presim konferencën e donatorëve për mbështetjen financiare që do na japi Bashkimi Evropian dhe organizmat të tjera ndërkombëtar, siç është Banka Botërore apo Fondi Monetar Ndërkombëtar. Dhe pjesa tjetër paradoksale është që këtu Komisioni Evropian nuk ka anoncuar një shumë të rëndësishme për mbështetje financiare. Domethënë deri tani kemi 15 milionë euro. Kjo shumë ishte anoncuar që në fillim nuk ka ndryshuar dhe personalisht jam e abitur që Komisioni Evropian nuk ka vënë më shumë asistencë financiare. Ndoshta sot do të shohim një ndryshim, por për momentin është kaq dhe ne dimë që dëmet që ka shkaktuar tërmeti në Shqipëri 26 nëntorit, pothuajse për llogaritën të jenë në vlerën e 1 miliard euro. Pra është goxha shumë e madhe dhe me asistencë financiare që po anoncohet deri tani, nuk dihet a arrihet deri në 30% të shumës apo 40% të shumës që mund të mbulohet nga Bashkimi Evropian dhe nga organizmat e tjerë financiare. Tani, Arben Ahmetaj tha që do ishte i kënaqur në qoftë se arrin 300 deri në 350 milionë euro.
Por, përpara se të kishim gjithë të zhvillime, ka një shumë që është afruar nga qeveria Hollandës. Si duhet të themi që është edhe qeveria më skeptike ndaj Shqipërisë. Dhe është 3 milion euro. Duket sikur kjo shumë e dhënë paraprakisht ka caktuar një lloj kriteri. Kuptohet, Hollanda është vend shumë i vogël sa Gjermania, po 3 milion euro prapë se prapë janë jashtëzakonisht pak, domethënë. Pikërisht pra, do me thënë këtu të krijohet përshtypja se ka një dyshim për menaxhimin e fondeve nga qeveria shqiptare. Dhe Komisioni Evropian, kur unë e kam pyetur pikërisht me menaxhimin, me dyshimet që mund të kenë, sepse dihet që Shqipëria është një nga vendet më të korruptuara në Europë, atëherë më kanë thënë që nuk do jetë një çek i bardhë. Jo, nuk është se ne do ta japim të shumë qeverisë shqiptare, qeveria shqiptare mund ta përdorë si të dojë. Jo, do ketë ato kalkulime të gjitha çfarë do bëhen për shembull. Për ndërtesat, për të ndërtuar një shkollë e tjerë, të gjitha argjimet që do bëhen, do ketë një faturë dhe pastaj ajo faturë do paguhet. Nuk do jetë një çek i bardhë, nuk do jetë para që do jetë në mënyrë të drejtë për drejtë në duart e qeverisë shqiptare. Mirë, nuk është se ka dyshuar njeri që do jetë çek i bardhë. Madje gjithë kjo periudhë ka vletur për të bërë pikërisht bilancin e dëmeve dhe për të nxjerrë dhe kostot. Pra, të paktën kështu pretendohet, për këtë është punuar. Dhe është punuar ethshëm për këtë. Tani, normalisht, Hollanda e zëmë që i ka bërë me dije 3 milion euro, ka një objektiv, për shembull, 3 milion euro do t'i harxoj për kaq shkolla, kaq banesa dhe kështu me radhë, apo jo. Kështu do veprojnë, ma merr mendja të gjithë, domethënë. Por ka një ndarje të gjërave. Domethënë, asistenca financiare për dëmet e tërmetit të 26 nëntorit është një gjë tjetër dhe solidariteti nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe nga Komisioni Evropian nuk është i kursyer në këtë aspekt, pavarësisht se ka gjithmonë pikpyetje të lidhur me menaxhimin e fondeve, si do menaxhohen ato, kush do t'i menaxhojë, kush do jetë përgjegjës etj. Dhe pjesa tjetër pastaj, kemi një aspekt tjetër që është ajo e hapjes së negociatave dhe antarësimit. Dhe aty Holanda është domethënë Holanda dhe Danimarka për momentin e kanë mirë pritur metodologjinë e re të zgjerimit të Komisionit Evropian, që në fakt mund të thonë dy gjëra që bën që të përshpejtojnë reformat për vendet që duan të ecin përpara dhe krijon mundësinë që për shembull një grupim kapitull të mbyllet brenda vitit. Imagjino Enkel, një vend që hap negociata tani, si për shembull, po të marrim rastin e Shqipërisë apo Maqedonisë e Veriut, nëse është me të vërtetë shumë i eshëm për të bërë reforma, mund të mbaroj këto 6 grupime në 6 vjet, nëse do. Pra, kjo është metodologjia e re dhe ka penalizim nëse vendi bën regres, mund të shkohet mbrapa. Kështu që për këtë një dhe dyta Danimarka dhe Hollanda nga ana tjetër presin raportin e Komisionit Evropian për të parë nëse është bërë avancim në reforma për cilën flasim. Pra edhe një për drejtësinë, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë janë funksionale dhe për reformën zgjedhore nëse opozita dhe qeveria shqiptare po bashkëpunojnë aktualisht për këtë. Ti çfarë pret, si duket atmosfera, është pozitive, është optimiste apo është skeptike? Domethënë sepse gjatë intervistës që bëre dje me zotin Rama, ky fundit nuk është se më duk shumë entuziast. Jo, nuk është shumë entuziast dhe mund të shihet qartë sepse ka një diferencë në fakt. Dhe të qartë midis Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Së pari, bëhet fjalë vetëm për vendimarrjen. Nëse ajo do merret në fund të marsit, unë ka pyetur dhe kryeministrin e Kroacisë, Andrej Plenković, dhe ai ka konfirmuar që nuk është gabuar kur ka thënë që ka një lëvizje pozitive, një dinamik të re nga Franca në 9 janar, kur anoncoi në hapjen e presidentës kroate të Bashkimit Evropian, që u konfirmua dhe nga presidenti francez Emmanuel Macron, në konferencën e sigurisë në Munich, dhe tha që nëse Komisioni Evropian prezanton një raport pozitiv, atëherë ne nuk do të vëmë vetëm, ne do të japim një vlerësim pozitiv, por ne dim Enkel që Komisioni Evropian do të bëjë një vlerësim pozitiv. Pra, në këtë rast, Franca ka treguar në një farë mënyrë që ajo nuk do të pengohet. Mbetet Danimarka dhe Holanda në këtë rast, që të shohim se ato janë të bindura nga reformat që janë bërë në vend, por vendimarrja ka të bëjë thjesht me simbolike për cilën ne kemi folur edhe më parë në lidhjet tona, të drejtë për drejta, simbolika merret vendimi, do hapin negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pastaj ndryshon gjithçka për të dyja. Së pari, Maqedonisë e Veriut pritet që t'i përcaktohet një datë për konferencën e parë ndërqeveritare, që kjo është hapja
vërtet zyrtare e negociatave, ndërkohë Shqipëria është ajo shpreha e famshme të qytetike për të dhe radhën e kaluar, dal dek se ka hendek. Këtu ka pasaj do shihet nëse ato dy kriteret e parë të vendosura nga Bundestagu janë mbushur apo jo për të mbajtur konferencën e parë ndërqeveritare, dhe nëse konferenca e parë ndërqeveritare do mbahet, atëherë e dyta është zakonisht e vështirë për të mbatur, do të marrë një vit ose një vit gjysmë ose 2 vjet kohë për të mbushur ato 7 kurset e tjera të vendosura nga Bundestagu. Pra kemi të bëjmë me një proces shumë të gjatë dhe për atë që po flasim në fund të marsit, edhe nëse realizohet sipas presidentës kroate, që është shprehur dje optimiste, flasim vetëm për vendimmarrje, domethënë një vendim me letër nga 27 liderët europian që thonë po ne jemi dakord për të hapur negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Se çfarë bëhet pastaj me njërin vend dhe me tjetrin, është ky procesi që për cilën unë sa po ju fola. Është proces fare ndryshëm. Maqedonia e Veriut e ka rrugën e hapur, i ka plotësuar të gjitha, nuk ka asnjë dyshimi dhe ky konfirmim erdhi vetë nga ministri i jashtëm Nikola Dimitrov, i cili dhe unë i shtrova pyetjen më pas. Ndërkohë që Shqipëria është tjetër rast sepse ka dyshime ende që i ka përmbushur kriteret, nuk ka prova të bindshme nëse me të vërtet gjykata kushtetuese funksionon siç duhet, në gjykata e lartë funksionon siç duhet, pavarësisht se është aprovuar SPAK dhe ka prova, domethënë ka prova për le të themi për Komisionin Evropian që quhen bindse, po për shtetet anëtare ato ndoshta konsiderohen ende jo bindse. Ese, do më dhe që ne kemi dhënë shenja që për luftojmë korupcionin, kjo është mëse e vërtet. Luigi Soreka, për shembull, bën vrap nga liqeni me bluzën që për lufton korupcionin. Janë evidente rezultatet dhe sidomos ato atletike. Erisa, unë të falenderoj shumë, sot gjatë gjithë ditës do jemi në lidhje, do presim lajmet që do vinë prej teje.